gjallë edhe dekën ko me ti shkërdhym pill. As bëre bëre rahat ko me t'lon, ko me ta shti karin si gjarpën n'zinër kom. Ko me ti qi me noni, me bab, me motra, me gjysh, bab gjysh, stër gjysh. Edhe katra gjyshin pleq një që të rrinë të ditën rreth koqokë me ti kontrollu pula, ko me ardh me ti qi me gjithë pula, rob, më bark ti gjifra. Mos o më thuj boll se ta qi krejt familjen pjesë të shkërdhej. O ne di kur o boll ti qifra, qikat mbyll ti qifra. Që është okesh, kur të shonë ma gjupi se ta qi familjen. Rob të viti shpurthi ta qifsha, motrën ta qifsha. E merë në me këse bërë boj, ama. Qishtu ka me të bua qika kur të kërkan karin e ma gjupi ta kom qi atë non që të ka pjell. Atë prena ja non ku të ka majt ko me ardhme të parakojtume e ta qifra. Edhe ata fus ku të ka mësu nona kokën me bët ta qifra. Qashtu me m'kese ta qi gjanë Travoltën e nona të ngoj, ta shti komën ngoj plasi ti qifra komplet në shpi qka i ki. Rob më bëth të qia. Bërë bë. Rob më bëth të qifra. Aty o thori mutit qa për mshirë gojën ti qifra gjallë dekën tyje. O thori natës ti qifra komplet ditën ti qifra. O thori natës ti dhe nofra me pjellë natët këtë ka përthirë rrës dhe restone ti qifra. Se ti natën si shpja për none e di që këtë dhe marrë me qinë shpitone. Motra ti qifra dhe ty e të Maqedonit. O, Jakup, shefit për shëndes mirë se erdhe. Ej, për rëbë, a, falë, merë në mikin. Mira, mira, më shiqe. Qu kom doj, bitch, doj, ta qifra, motra goj! Aaaa, ti qifra dhe ladë në pell! Pa që drejto më lere kom qinonën baskiti qifra motrat! A të shkërrefrat gjokun e vlatëve të pifra! A të qifrat porin edhe të mamin të qifra! London Boy.